prof, çka pëndodh në futbolin Kosovës? Dhami myti, dhe thëtë, është kam probleme me teqin. Atër, iftojmë skenë të dy mësafirë të zotri Gjavit Beqirin edhe zotri Hamdi Bejtullahën. Ku s'ka bëtë alavira? Unë s'ka bëtë alavira. Unë bëje? Po s'ka bëj bëje. Po s'ka bëj bëje, s'ka bëj bëje. Qaj keni këtu të lashët personale? Jo të lashët personale, zotni. Qënë të lashët personale? Kjo po e personale. Kjo po e në këta këmëzohë, me shvali e këmëzohë. A sa i përket i bukur, edhe femnat e ka ndashur shumë. Se mu se më ka ndashur femnat për u fa? Edhe ty të ka ndashur. Na ju kemi thirë në emision që me na full pak akuzoni për kurdisje. Qësh që pa ljopën? Qësh dhe ljopën? Qësh pa ljopën? Qësh pa ljopën? Pa ljopën bën. Ky mund të quajmë edhe si viq. Cili ka qenë gjatë gjithë karierës tonde formacionit që e ke pas ma për shefi edhe që t'ka shku ma për shtate? Qa është ke? Maqin me shkru, që shruj maqin, tëk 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 tëk. A dhe me t'avo berat më rralë. Kë? Me mirë, Gjavit, mu më bërën për shtipë kjo informacion e jëtë 2, 4, 5. I kom shtipë 2 mbrojët, sa s'ku bujtë 1.4 mbrojët, është mi qitë 2 tjera atje, që më kapën me zvete, vlo. Do me thënë, ishte debat si gjanja. Si në shë mesajë i juj. Nëse s'dinë në një të futbol, letë mësohen me bo bëllështu, me ditë me bo si ljopë.